Edmond Agjinasto i jep dorëheqjen si ministër i transporteve. Pas 3 vjetësh në këtë detyrë, ai largohet duke bërë të ditur se ka angazhime partijake. Zyra e shtypit e kryeministrit konfirmoi dorëheqjen e cila është pranuar nga Rama. Ministri Agjinasto i ka paraqitur kryeministrit dorëheqjen e tij nga detyra për shkak të angazhimit të mëtejshëm në parti. Kryeministri e ka falendëruar ministrin e infrastrukturës dhe transporteve për punën e bërë në krye të dikasterit, kontributin e tij aktiv në skuadrën qeveritare dhe bashkëpunimin shumë të mirë me të. Pas dorëheqjes, Agjinasto zhvilloi një takim me kryetarin e partisë së tij, Ilir Meta, në zyrën e kryesisë së kuvendit. Ata kanë diskutuar mbi largimin dhe emrin që do të pasojë Agjinaston. Kreu i grupit parlamentar Petrit Vasili konfirmoi se LSI do të propozojë Sokol Dervishin si ministër të ri të transporteve. Aktualisht Dervishi është shefi i kabinetit i Metës. Interesimi të Vision Plus për ndryshimet në qeveri, zyre e kryeministrit ju përgjigj. Dorëheqja e ministrit Agjinasto është ashtu siç është shpjeguar prej tij dhe nuk është pjesë e ndryshimeve në qeveri. Qeveria nuk ndryshon. Nga radhët e LSI, kjo është dorëheqja e dytë nga një post ministror pas atit të ministrit të drejtësisë Nasip Naço, i cili u zëvendësua nga Ylli Manjani. Megjithë deklarimin zyrtar të largimit për shkak të angazhimeve partijake, duket se dorëheqja e Edmond Agjinastos lidhet me punën e tij shumë të dobët në krye të transporteve. Ai ka qenë shpesh në qendër të kritikave për problemet me infrastrukturën, për dështimin e realizimit në afat të disa projekteve rrugore, e sidomos pas koncesionit të rrugës së Kombit, tenderi për cilin dështoi 3 herë e që u finalizua jo me investitor strategjik, ashtu siç ishte premtuar publikisht.